Gjatë 9 muajorit të vitit 2015 janë regjistruar më shumë se 18.000 biznese, do të thot 33% më shumë se sa e njëta periudhë e vitit kaluar, apo dhe 8% më shumë se sa i gjithë numri i bizneseve të regjistruar gjatë vitit 2014. Për periudhën korrik shtator, janë regjistruar 9.152 biznese, ose 3 herë më shumë se vitit 2014. Vetëm gjatë muajt gusht, janë regjistruar 4.800 biznese, ose 6.8 herë apo 7 herë më shumë se e njëta periudhë e vitit kaluar. Në ditë të para të muajt shtator, vion të kemi një fluks në rritje të regjistrimeve dhe kërkesave për regjistrim, ku mund themi se janë regjistruar më shumë se 2.500 biznese, apo 2 herë më shumë se e njëta periudhë e vitit 2014. Njëkohësisht, me kënaqësi themi se është rritur me 19% dhe prezenca e kompanive të huaja të cilët veprojnë sot në Republikën e Shqipërisë.